هذا في قلنا سفيان يسم. الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، فقال ابن أبي العز في الأرجوزة المئية في سيرة خير البرية صلى الله عليه وسلم، قال: وبعد ست مع شهر جائي وفات أمه على الأبواء. Vazhdojmë tani me të rëgu për sirën e pejgamberit sa sallam në këtë poem të Ibn al-Izzit, cilë të lezojmë. Poema i ka 100 vargje këtë, sot dhe fillojmë me vargjen e 9. Shëtham edhe maherët se qëllimi i mësimit tonë, sirës pejgamberit sa sallam, jetës pejgamberit sa sallam, është me na ofru neve me pejgamberin sallallahu aleyhi wa sallam. Kure njohim na më mirë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, atëherë ne e dojmë atë më shumë sallallahu alaihi wasallam. E kur e dojmë na më shumë, atëherë praktikojmë më shumë sunetin e tij. Nëse e dojmë ne pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, atëherë Allahu na bën xhennet neve me të, nga se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Al-mar'u ma'a man ahab." Thënë njeriu është në xhennet me ata të cilin e don, ha? Me ata të cilin e don. Prandaj ne kemi dëshmitar Allahun subhanahu wa ta'ala se e dojmë Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Ose e dojna Ebu Bekrin, se e dojna Umerin, e dojna Uthmanin, e dojna Aliun, edhe i dojna nanat e besimtarve, gratë e pejgamberit sallallahu alaihi wa alihi wasallam, edhe familjen e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe lusim Allah subhanahu wa taala me na bashku me ta, edhe pse punë tona janë pakta, mirë po lusim Allah me rahmetin e ti që dashuria jonë ndaj tyne me na me bashkak që me kanë na bashkë me ta në xhennet. Mas ne vazhdan thot, o ba'de sitin ma shahrin gja i, ka thon edhe mas 6 vjetve, edhe me një muj plus, ka thot, o fatu ummihi ala l'ebua i, ka thon, ka vdek nana pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në vendin i cili quhet ebua, ha, ebua. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, mas i najti një kohë në fisin në shkretinës, atëher, mas një kohë, u këthy pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, masi që ja kan zbrit me laqet edhe ja kan nëzjerë zemrën pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ja kan pastru sallallahu alaihi wasallam, kan pastru gjoksin, atër kër është friksu Halimi, atër e ka marë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e ka këthy të nana vet. Pastaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka jetu me nanën e vet 2 vjet, ha? Ka jetu me nanën e vete 2 vite. Atër kër i ka bo pejgamberi sallallahu alaihi wasallam 6 vjet, e ka qu kjo pejgamberin sallallahu alaihi wasallam mi vizitu dajt e tina në Medina, dhe në Beni Khazrej i ka pas dajt pejgamberin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, e ka qu teta mi bo zjarët ata dajt, e duke u këthy rrugës në gjysë rrugës në vendit cilë qëtë ebua, ka vdek nana pejgamberit alaihi salatu wassalam, ka vdek nana pejgamberit sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nana ti do të ka rrit pejgamberin sallallahu alaihi wasallam si jetim, edhe masnej pejgamberin sallallahu alaihi wasallam është mërzit për nanën e vetë dhe ka pas dashuri njërzore ndaj nanës ti, për këtë arsye ka arë hadithe që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka vizitu varrin e nanës vete, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ka një hadith të cilën e transmeton Burajd ibn al-Husayb, i cili është në Musnad Imam Ahmedit, ka thonë: "Kharajtu ma'an nabiy sallallahu alaihi wasallam hatta idha kunna bi Waddan." Ka thonë, kena dalë me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, dola me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam derisa na kam në vendin i cili quhet Waddan. Thot, atë na ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Mekanakum hatta atiyakum." Ka thonë, "Nalun, çdo an ku jeni derisa ti vi."
فانطلق ثم جاءنا وهو ثقيل اظن ما سنك ونيس بيغام صصم او كفي لو كاتين كاتين فاتش اي اي كاتين اونديكو شوم كاتين سي ايراني كار فيتيا ران كفان فقال اني اتيت قبر ام محمد اظن شكون تفاري انانس محمد صصم فنانو نبيتا فسالت ربي شفاعه فمنعنيها edhe kam lutë Allah subhanahu wa taala për shefat ndërmjetësim për nonën time thotë edhe ma ka ndaluar Allah subhanahu wa taala thotë wa inni kuntu nahaytukum an ziyarati al-qubur fazuruha thon edhe unë ma përpara ju pata ndalu juve mi vizitu varret prandaj tani vizitoni varret hadith tjetër se ka përmend Abu Huraira radhiyallahu an ka thon zara nabi sallallahu alaihi wasallam qabra ummi fabaka wa abka man hawla faqal ista'dhantu rabbi في أن أستغفر لها فلم يؤذن لي واستأذنته في أن أزور قبرها فأذن لي فزور القبور فإنها تذكركم تذكر الموت كظام كت حديث سيلرش نصحيت إمام مسلمت كظام أبو هريرة سبيغامي صلى الله عليه وسلم أكا فيزيتو فارن أنانس ذيتا أثد كت شايت بيغامي صلى الله عليه وسلم أذي كابا ما شايت أتاتسل كتشين فرثي كظام e kam lutë Allah subhanahu taala, e kam lyp iz Allah subhanahu taala me kërku falje për ta, me kërku magfiret për Allah për nonën time, me kërku falje për ta, atë s'm ka leju thot Allah, nuk më është leju kjo punë thot. A thot e kam i kam kërku leje Allah subhanahu taala me vizitu varrin e saj, edhe më ka leju me vizitu varrin e saj. Fazurul qubur, ka thon prandaj vizitoni varret, ngase ky vizitim juve kjo vizit juve i bën që ti përkujtoni, ta përkujtoni vdekjen, ta përkujtoni vdekjen. Në fillim të Islamit, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ja ka ndalu sahabeve për zësimi vizitu varrat. Pse se është friksuar se mos po ndikohen me shirkun që ne kanë pas mushrikin edhe me mundiku të varrat edhe me lutat tonë vend Allah subhanahu taala. Mirë po kur ju është forcuar imani të shokët e tina, atëherë i ka leju me vizitu varët pas kësaj. Mirë po, pejgamberi sa me kalut Allah subhanahu taala më mundsu me kërku shefat për nonën e vete, ose me kërku falje për nonën e vete, Allah subhanahu taala nuk ja ka leju pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pse? Sepse nona e tij ka vdek gjatë shirkut, do të thonë ka vdek si mushrike, jo si besimtare. Prandaj nona pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe pse kjo punë do të thonë e ndihshme për zemrat, nuk është prej besimtarëve, thon hadithet e vërteta. Hadithet e vërteta e çarsojnë se nona e pejgamberit sallallahu alaihi wa alihi wasallam nuk është në xhennet. Gjithashtu edhe baba i tij sallallahu alaihi wasallam nuk është në xhennet. Kjo është besimi e ahlus sunnetit, i pasuesve të sunnetit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Entë mas pari na shkom thonë nisin herë përpara, na fen ton nuk e marrim mbas të epsheve që i kemi apo ndjenjave që i keni, se për shembull nëse i çesëm përpara epshet apo ndjenja, atëherë kush është më i afërt se prindët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam skuqtën. Mirpo, argumentet e qarta janë se prindët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam kanë vdekur si mosbesimtar, kanë vdekur si mushrik, edhe ata do të jenë në xhehenam. Shta pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka thënë sahabijut kur e ka pyetur, ka thonë ene abi, ai sahabija ka thonë kush baba jam, ka thonë inna abi wa abaka fi an-nar, ka thonë baba jam edhe baba jot janë në xhehenam të dytë. Baba jam, edhe baba jot i ka thonë, janë në xhehenam, në zjan. Në këtë ka ngushëllim për çdo besimtar i cili prindë vet nuk i ka besimtar. Na? Këtë ka ngushëllim për çdo besimtar i cili prindë vet nuk i ka besimtar. Pse? Se pejgamberi Allahut Muhammedi sallallahu alaihi wa alihi wasallam nuk i ka pas prindë besimtar. Kështu që mundot më ngushëllim me këtë çdo robi Allah subhanahu wa taala i cili e cilit për shembull nuk ja mundson Allah subhanahu wa taala mi ulzu prind në fen e Allahut subhanahu wa taala. Në këtë besim të ehle sunetit kanë kundërshtu dy grupe ekstremiste. Njëni grupi janë grupi i sufive të cilët thonë se prind e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam janë xhennet. Edhe më këto bazon hadithe të rrejshme se kënë se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ja ka mundsu Allah subhanahu wa taala mi nxjerr pe vorrit dy prindë vet. Edhe ata e kanë pranuar pejgamberin sallallahu alajhi wasallam si pejgamber, edhe pastaj janë kthyr prapë në varre. Hadithi është i rrajshëm ndaj pejgamberit për pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Këta janë sufit, domethënë grupi i parë, këta janë sufit, të cilët kanë ekstremizëm në
fakisht në madhërimin e shehave tyne, do të kanë ekstremizëm edhe madhërimin edhe posaçërisht edhe gjithashtu në familjes pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Grupi i dytë janë rafidhat shiat, të cilët e teprojnë me madhërimin e familjes edhe lozës familjare të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Kështu që e bajnë besimtar jo vetëm prindë të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, po edhe babgjyshin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, edhe mizën e tij Abu Talibin, këtë i bajnë besimtar. Çfarë tash kontradiktën? Ata mundohen mi bë besimtar këta, të cilët për cilët pejgamberi sa sa ka thënë qartë azi se kanë tek si mos besimtar. Kanë tek si mos besimtar. A nonën tjetër i çuin si qafira shok më të afërt pejgamberit sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shumë çuin qafir Abu Bekrin. E çuin qafir Umerin. E çuin qafir Uthmanin. Shokt edhe këtë shokt e pejgamberit sa thonë kanë shufën për rreth 78 vetë. I çuin ata me cilët pejgamberi sa ka luftu. Edhe cilët kanë qenë natë ditë me pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, të cilët i kanë ndihmuar pejgamberin sallallahu alajhi wasallam me çdo që kanë pas mundësi, të cilët kanë luftuar për pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, të cilët janë kanë gjendje me dhon çdo sa që kanë pas për pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, këta i quajnë qafira, ha? Ndërsa prindë pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, prindë pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, edhe babgjyshin e tyre, e quajnë besimtar. Pse kjo? Duke nxit nga epshet, edhe emocionet. Emocion, pse më thënë, qysh familja pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, qysh është e mundshme kjo, qysh është e mundshme. Mirë, ka pas edhe pejgamber tjerë që janë kanë ndaj, sikur pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, baba i pejgamberve. Kush është baba i pejgamberve? Ibrahimi alayhi salatu wasalam. Ibrahimi alayhi salatu wasalam, baba i tina Azeri, Allahun Kur'an ka përmendur që është besimtar. Allahun Kur'an ka përmendur që nuk është besimtar. E më i miri te pejgamberi mas Muhammed sallallahu alajhi wasallam është Ibrahimi alayhi salatu wasalam, dosti i Allahut, Khalilur Rahman, dosti e ka quajtur Allahu subhanahu Khalil, dosti shumë i afërt i Allahut subhanahu taala. Ai baba i tina Azere nuk është besimtar. Atash na miqit emocionet para argumenteve të Kur'anit sunetit, jo, na nuk i gjesëm emocionet edhe epshet para argumenteve të Kur'anit edhe të sunetit. Mas ne i vazhdan vargu i 10, thot, وجدهُ للأبي عبد المطلب بعد ثمان مات من غير كذب. Thot, e baba i ti, edhe gjyshi i ti prej babës, thot, gjyshi prej babës, prej anës babës, Abdul Muttalibi, pas 10 vjetve, ka vdek edhe kjo është e sigur, thot, se babgjyshi i tina, e ka marrë në përgjësi, pejgamberi sa sëmë, mas i ka vdek, nona pejgamberi sa sëmë, edhe ka marrë përgjësi, e thënë, jani, jo veç mas i ka dek, po dhe, kur i ka dek, baba pejgamberi sa sëmë, dhe, pej kur ka një pejgamberi sa sëmë, nona ja ka kry punë që ka pas nevoj me pastru e sen që ka pas mirë, po për gjithë qafira ata të cilët bajnë tavaf rëzvorit të bedewis, bedewis po një varri njohër i njohër cilët njerëzit kanë bajnë tavaf rëtlina. Muhammed ibn Abdul Wahhab ka thonë qëtë fjallë vetë dheri sa t'ja të rëgën argumentin po po. S'ka pas mundësi, mirë po ata kanë jetu në kohën kur është ditë që kjo është për shirkut. Ka pas njerëz në atë kohë që janë largu për shirkut. Për shembull, Waraka ibn Mawfal, që Mija i Khadijës radhiyallahu anha nuk ka bërë shirk. Edhe kanë ditë këtë banorët e Mekës për ta. Ka pas edhe do të tjerë për Mekës që nuk kanë bërë shirk. Edhe jenë konë njohën për këta, i kanë kalzu aty në, ka thonë që kjo është shirkë, më zbëni, ata prapë kanë vazhdu me ta. Në gjdo kohë, në gjdo vend, Allah subhanahu wa taala bën për rëmë vetina të cilët të regojnë njerëzë rrugën vërtet. Ka herjen ma shumë, ka herjen ma pak. Po gjithësësi, të në këtë kohën ma shumë. Mirë po, varet, ka herë për shumë thyrësit në sunetën edhe të uhid janë të pak në plët vena. Ka vene ku për shumë thirën të uhid është shumë e pak të. Shumë e vogël. Ka vene arabe ku vlën për i shirë këta. Për shumë në Egjipt, në Siri, në Irak. Ka plët vene të shirë këta. Edhe kanë hëgjallarë shëjtanat cilët i nëzisi njerëzën e vokëtë dhe thënë që jësë përbani ku gjëtë keqa. Në? Çka është puna, Allahu mëstan.